Alo? Kush o? Jam profesori. Ha, çka po don? Alem. Ha. Qysh profesori çka po don? A di që ki provim? Au, kum harru krejt pasha zotin. O, pasha zotin me sëmut se sot s'un vi. Po, s'mundesh me ardhë, a? Jo, pasha zotin nuk Se, qa ki që s'un po vjen? Vallahi, kum pi bari, profesor, jom bo tuk. Nuk muj me vozit m'ja kojt nënë. Mos ke hangër bari ti. O, kur hangsha visha, po me, me bo me pi, shka po bëjtë se. Ku, ku, po që, veç po më sillet, hej. Kalem. Ha. Është çështje fakulteti, është çështje serioze, duhesh me ardhë patjetër. Hani, hajde merrëm. Që hajde merrëm. Paguje një taksi eja menjëherë. Hajt, hajt se po vi. Shpejt me ardhë. Hajt. Po? Sa shpejt erdhe? Po që të më konë. Po? Të së një gjojsha dere me hi. Më ka të me më Pa, e din që ki provim? E di, vallahi, po... Po? Pita bari, bro, ta ka përcej ma letë. Po, a? Po, pasha zotin. A don m'u ul, edhe m'u përgjegj menjëherë, apo në kom? Në kom, po rri. A në kom, po? Të i që të bomban të lon këtu se... Tani e marr ka dal. Sa kiza për i shtishëm ndër bankë. Si, po kesh, lora tani po kesh. Je në universitet? Ani tash bomban kom marrë, kom rru, sa kes kom po. Mirë, se jemi vonu. A? Okej. I kam disa pyetje. Ani po dal ma që ka unë, merre që to. A? Pak ma larg për rri. A? Po, merre të këta. A po, a? Po, dhe? Po filloj me pyetje menjëherë, a? Hajt. Në rregull. Ë, pyetja e parë. Sa kilometra është dielli larg prej toke? E di po për këqyri se një kilometër me vëm ja ushna për ditë, ka zëj. A di e di sa? E kam na përzit, a? Po valloj, me ta largut me rrin, ja është sakt është. Sa është fiks? Është 145 milion kilometra larg tokës. Po? Për te, shpejtësia e diellit, shpejtësia e dritës arrit për 8 minuta e 20 sekonda në tokë nej. Që? Ka herë vëna pak dhe 9 më shumë s'ka bova. Përgjigje sakt veç, a? Po. Ke po mos e mirë. E, a po, a? Po. A, po mirë, po shpejtësia e dritës. Folna pak për shpejtësinë e dritës. Shpejtësia e dritës është 300.000 km në sekondë, nej, më e shpejta. Një herë për një herë është fenomeni më i shpejt në univers. Me këto e mosin kohën, i mosin planetat se janë larg, një herë për një herë s'ka një gjetje më më të shpejtë. Me shpejtësinë e dritës. Një herë shpejtësia e dritës të Edhe gjithçka tentohet, nëse kalohet shpejtësia e dritës është Atëherë na veç e thym. edhe dalim Po, dimensionin e kemi tretë. kështu, po. A, mirë shumë. A, çfarë forme ka toka sipas teje? Pasha zotin na im thojnë në Romollak, veç qaq shumë kum pi bare, këtë rashë ma qetë. A di shka kujtova, ha? Einstein, dikur e ka zbulu që toka është Romollak. Po, Einstein, hajde, dikush tjetër e ka Dikush, zbulu, po tash po ma qetë qashtu mu. Po? Shu që se ka ngrejnë atë tima, be, Ha. se këtë rrafsh ja kesh qitë. Po, Edhe në alok shumë kujtu që është ai bulli për fundit, s'ka lëvit veshën dridhe toka. A po, a Po tybe. Se ti rrafsh peshe, krejt, a? Këtë po ma qetë rrafsh. Rrafsh tu Se ka dia po e marrë krejt, me anija, me shka e marrë. A? Më s'di me shka e marrë këndej. Mirë, a Dhe ke që to. pi bare, a ke hongër bare? Se? Kom pina im. A? Me hangër si shku gjo. Ha. Jo, me pi shka ish. Me hongër ti kishe mujtë edhe kasht. E ai kish plon. A plot? Mirë, shumë. Tashi, me të pyet diçka tjetër. Në aspektin sociologjik që të socializohemi me jetën me. Po. Çka mendon ti, cila është mosha më e duhur për martesë? Po sho zotin na im budall të martuar më herët. Po. E ta tri, ta të më të mes pak e shtyn ka pak. Po? A që baba a martu më herët? Baba Edhe? jam, po, këndërini a martu, i ka tri groj ko. Tri gra. Tri groj ko baba. Ja, ka sa Ti martu më herët. Po dhe, Po ti tha budall të martohen më herët. tash, që të bje fati burr. Qenë ka në poligamist ba, se për shembull kur i ka dy gra është bigamist, trigamist, poligamist bëhet pastaj. Po, a? Jo, Po, burri që i ka më shumë gra, quhet poligamist. Jo llojet të na i thojnë tarak. Atë ju tarak. Po, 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 po. Na tarak e thirrën babën. E mirë, masi tarak pe quj si burrin që i ka disa gra. Po nëse një gru i ka disa burra, qysh i thoni ju? I thojnë spi. Po s'ka gjë që i thojnë të natash, po jo se di burr. Mirë. Sa, a jeni kallabllak fëmijë ju në familje? 17 mash jem, këtë mash jem. Po? Këtë jem dështrem që na jemi do hun dredhata dhe lapuqa. Po, a? Më hollë tonë, këtë thojnë më holla lapuqa. Lapuqa? E shike baba që i dilshin të qit edhe halovi që analke. Rëp, rëp. Po, a? Këtë lapuqa jem na jem. Lapoqa? Po, pasha Do të zotin. thonë vesh të mëdha e kështu po. Dhe unë i Ti kum vesh të posna. paske mirë. I kum ndreq. Po, a? I kum bo operacion, i kum ndreq. O, sa mirë. Po, i kum ndreq. E qysh i ndreqe, qysh e Po, morë? baba tha me si së bone së letë, thash ka ndreq i vesht. U deshë me zgjedh. Po të me zgjedh, a që ndu, desh bënë sunet, desh ditë që vesht, unë shkova ashtë pinej që vesht. E pse zgjodhe me i bo vesht? Po e bona me na i kam dy, bile, edhe me prish njonin, jet njoni. A më bo synet, mos po shka nres njëri. Po, ata vllazni tjerë, a i kanë rregullu vesht? Jo, bëna i me një sëla puë që të na porët e Behgjet Pacollit mi pos nuk dolin. Jo, dhe së rregullohet. Mirë. Një pak, një merë pas ka shti tripave bari ty, e? Pak puna im. A? Po, pa shaz... A, kum, a dhe së barin e kim na? Shumë, shumë, shumë cigare pas ke pi. Shumë kom pi. A, ku, ku po e blen? E mbjellëm, vetë e mbjellëm. E mbjellëm? Po në katun e kam një mal në em, fell. Zabeli thujna. Po? Za, në Breqevs nalt, ato as policia s'un hin hiç. Po? Na bile mos me kqyr shportin, udhën e harrojmë ku ka kon. Veç ka gjarpit, susin, tajnë, cakatojnë. A po, a? Po, pasha zotin. A, po të hanë gjarpi ty? Kush më më hongër, gjarpin mal të më më hongër, jo, për ne. A po vjen një ditë aty, atje, e kqyr venin dhe... Me qunin jo, Ah, ja, po, ne i barja. Prelle së dusha të A, tu. a me ardhë vetën a me Mihrin? O, le Mihrin se për ta piskën ai gjarpën. Ta mi thu ka le mikrofonin. A dhe vetë burre, ti së dusha të... Qa kupton ti me fjalën xhelozi? Po shiqone, xhelozia është fenomen i cili e ka burimin edhe rrjedh nga imagjinata e njeriut, Ha? ka një herë edhe prej paragjykimeve. Po, ka herë është ban edhe hajr në kuptimin pozitiv në lidhje me çifta, nëse është me mas, nuk xhelozon fort edhe i jep pak shije partneritetit. I jep shije Po, partneritetit. mes me tepru. Po xhelozia teprune kalon smundje, na e me Aj, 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 aj. A të kujtohet atë që ta futi shpull Miria, që s'nishe. Ha. Xhelozia teprune akon. A po dhe, po, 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 po. E budallakia? E, budallakia është atë sen, na e më pasha zotin, shyqyr që s'tu ka shfaq hala se... Alo! ku ku maru. Nuk ka shpi në Kosovë që se ka mrena. është ma e famshme se Coca-Cola. Ha. Pasha zotin. Mi që ka një të mirë budallakia që kejt jetën e bartë dhe se din që e ki për mas. A- Me a e riti. ki e, do më Ja, thënë. se din. Se A ke- cili? Se, Allahi, të na e kanë lidhë për komet mongjës në duket. Veç me kua, di që nolin policia kur të pi javësh, Po. ta fut pipin goje, ta fryn sa, sa për qenë e ke pi alkoholin e din. Po. Thash, një ditë të kujtova, me bu me pas si piti, si ti frysh me ta mot budallakin. Po. Shka ta merr mene në kur ti kisha fry une, sa për qenë ma kishit. Ja, i shprish krejt ai. Po, ku, po me fry këtë ato lapoqat e mi. Ah! Veç no. Se apet po tham no, se kur gjo me s'mujsha me tha mujt, bile me budallak ta ka përcej. Me diçka bile. Ta ka përcej, po vjen se nuk më ka shumë cigare, a gjysë e Tani këtë të mos e apet. Qysh? A po vjen nga jo më një dy tima. A ja, Bashk. Bashk, po dhe. Na. Tani ishe ma mirë nutën kur të ma qitë atë. Profesorit, a? Po e pinë edhe profesorat ka herë, po të ka të zej. Për jashtë! Oni, a beta bombonin a pe marrë. Merre bombonën dhe hu për jashtë komplet. Ki me lyp, po të ka të zej. Pesë e ki!